Prokuroria e Tiranës e akuzon në Refik Halilin, presidenti i klubit të futbollit Tirana, se nuk ka paguar siguracionet shoqërore dhe shëndetësore të 55 futbollistëve, të cilët ndër vite kanë luajtur në 10 randeshje. Për akuzën e fshehjes të ardhurave të gati 51 milion lekëve, dyshohet edhe klubi i futbollit, audituar nga vitet 2014, 2015 dhe 2016. Për konkluzionin e gjetjeve përmenden kalkulimet e një eksperti kontabël, që ka llogaritur shumat e detyrimeve duke kqyrur sistemin informatik të drejtorisë së tatimeve. Prokuroria e çështjes thotë se ka pyetur Refik Halilin, i cili tregon se klubi i futbollit Tirana nga një ndërmarrje shtetërore u kthye në shoqëri aksionere në vitin 2011. Unë kam qenë administratori i klubit nga 2015, këmbgul Halili, dhe sapo disponova me dokumentat financiare, pash që klubi kishte detyrime në tatime dhe nuk kishte paguar asnjë taks. Refik Halili pretendon se borxhet e taksave, energjisë elektrike, pagesat e futbollistëve dhe gjyqet e humbura kapin një vlerë prej 4.2 milion euro. Sa i takon mos deklarimit të futbollistëve pranë organeve tatimore, Halili i përgjigjet prokurores se në momentin e marrjes në pyetje, rezulton që klubi i kishte paguar të gjitha kontributet. Por prokuroria deklaron në dosje se deklarimet janë kryer nga klubi dhe presidenti i tij, mbas regjistrimit të procedimit penal. Dhe përsa kohë krimi ka karakter vazhdues, është rezultat e një mendimi unik kriminal, shprehet për gjykatën prokuroria. Refik Halili dhe klubi i futbollit Tirana do të përballen me akuzën në dhomën penale të Tiranës, me njërën pasi një gjyqtar para prak do të aprovoj veprimet e timore të prokurores Elojda Goxhi, e cila ka administruar dhe ka vendosur në fashikull 18 prova midis tyre përgjigje të drejtorisë së përgjithshme të tatimeve e po ashtu edhe të Federatës Shqiptare të Futbollit. Për Top Channel, Anila Hoxha.